Kthehemi në studio, diskutojmë tani se i takon vizitës kryeministrit Rama dhe liderëve të tjerë të Ballkanit Perëndimor në Londër, ku ka patur forume të ndryshme, por gjithashtu dhe një vazhdimsi të procesit të Berlinit. Do të diskutojmë në një lidhje drejt për drejt me avokatin Naim Hasani. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne, shumë kënaqësi të bisedojmë. Deri dhe faleminderit për ftesën e juve. Avokat, çfarë bëri përshtypje nga deklaratat e kryeministrit, çfarë ka gjetur pasqyrim në shtypin britanik? Deklaratat e kryeministrit të Shqipërisë janë vazhdim të deklaratave të tij që nga koha kur ministra e Brendshme ishte Suela Braverman dhe ministri i emigracionit ishte Robert Jenrick, i cili sot është ministri i drejtësisë në hije në emër të Partisë Konservatore. Shumë gjëra kanë ndryshuar që atëherë dhe numri i qytetarëve shqiptar që vinë me gomone është reduktuar në maksimum. Megjithatë, problemi kryesor mbetet deklaratat e Nigel Farage për sa i përket kriminalëve shqiptar dhe polemikat e zotit Rama me Farage tashmë janë bërë publike dhe nuk kanë kursyer, nuk vazhdojnë të mos kursejnë njëri tjetrin, por zoti Rama vazhdon të bëjë thirrje zotit Farage që të vijë dhe të vizitojë Shqipërinë. Në takimin në një nga forumet në kuadër të procesit të Berlinit në Chatham House, një institucion shumë i rëndësishëm dhe prestigjos në Londër, zoti Rama padyshim është pyetur në lidhje me situatën e emigracionit për sa i përket qytetarëve shqiptar dhe numrit shqiptarëve që vinë në mënyrë ilegale. Dhe zoti Rama ka bërë deklarata për sa i përket ish ministrës së Brendshme Suela Braverman, por deklaratat nëse duke ka qenë sarkastike, duke qenë se duke thënë që shqiptarët kur të kërsin ata kur të thonë shqiptarët që një njeri ose shpreha që si ka bërë zoti Rama është pastaj me të vërtet humbet dhe nuk jem në atë nivel që ke qenë. Suela Braverman nuk është më politikane aktive në Britani, ka qenë gjatë Partisë Konservatore dhe Qeverisjes Konservatore deri me 4 korrik të vitit 2024 dhe deklaratat e saj ndoshta se vazhdojnë të kenë njehon me zotin Rama dhe deklaratat e tija vazhdojnë të referohen Suela Braverman. Unë mendoj që ajo është një politikanë që tash i përket së shkuarës dhe ne s'duhet merremi fare me atë, por kryeministri i Shqipërisë dhe qeveria shqiptare duhet merren me qeverinë britanike, me kryeministrin Starmer, sepse ata janë në pushtet dhe janë qeveria me të cilën duhet të bashkëpunojnë dhe bashkëpërndojnë politikat e përbashkëta për 4 vitet e ardhshme deri në vitin 2029. Dhe deklaratat të tilla për sa i përket Suela Braverman, pavarësisht se shihen si një mbështetje për shqiptarët, do mendoja që janë jashtë kontekstit, sepse Suela Braverman nuk është një politikane aktive dhe s'ka të bëjë fare me politikat aktuale të migracionit që ndjek Partia Laboriste dhe kryeministri Sir Keir Starmer. Ndërkohë, avokat, duket sikur Rama bënte edhe një lloj morali për Brexit dhe largimin nga Europa, duke patur parasysh që është kryeministri i një vendi të vogël sa të rrezikshme janë në thonjza deklaratat të tilla dhe dihet që mediat mezi presin ndonjëherë për tituj antagonist, për po themi tituj që mund të kenë dhe përmbajtje diskriminuese era herës për shqiptarët. Nuk e di si u pritën. Padyshim, në përgjithësi politikanët britanik, do thosha sidomos ata Partisë Laboriste të cilët janë në pushtet dhe një pjesë, do thosha e deputetëve të Partisë kryesore opozitare, Partisë Konservatore, janë politikanë të matur, politikanë që nuk bëjnë deklarata të nxituara dhe në përgjithësi respektojnë mendimin, diversitetin e mendimit mes zyrtarëve të vendeve të tjera, sidomos duke qenë se janë vend pritës që i procesit të Berlinit, që tregon angazhimin shumë të rëndësishëm të Britanisë pavarësisht se është larguar nga Bashkimi Evropian. Brexit padyshim ka qenë një proces për mendimin tim tejet i dështuar dhe tragjik për Britaninë dhe sa më parë që politikanët britanikë ta kuptojnë të aq më mirë do të jetë për sidomos për esurinë ekonomike të një vendi si Britania, një shtat ekonomik më të zhvilluar të botës,
Nigel Farage ka qenë arkitekti i Brexit dhe padyshim ajo që ju shit qytetarëve britanikë ishte një mashtrim i madh, sikur medaljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian do të reduktohej në maksimum emigracioni. Padyshim u reduktua në maksimum emigracioni nga vendet e Bashkimit Evropian, por qytetarët e Bashkimit Evropian vinë në mënyrë të lirshme dhe kontribonin drejt për drejt në ekonominë dhe funksionin e shtetit dhe qeverisë dhe politikës, ekonomisë dhe çdo pjesë të jetës britanike dhe ky lloj emigracioni tashi fatkeqësisht u zëvendësua me një proces që nuk e kemi parë kurrë derisa Britania ka dalë nga Bashkimi Evropian në atë të ardhjes së emigrantëve të paligjshëm me gomone nga Franca drejt Britanisë. Duhet kujtoj se deri në momentin që Britania ka dalë zyrtarisht nga Bashkimi Evropian, nuk ka pas asnjë kalim nëpërmjet kanalit anglez dhe padyshim mos pasja asnjë marrëveshje mes Bashkimit Evropian dhe Britanisë, nga që Britania është jashtë këtij unioni, ka shkaktuar një vakuum dhe një konfuzion për sa i përket mënyrës se si Britania operon me kthimin e emigrantëve të paligjshëm në vendet nga kanarë, vendet e sigurta. Përpara këtij procesi, kur Britania ishte në Bashkimin Evropian, ishte një konvent e Dublinit, të cilët brenda një muaji çdo person që vinte ilegalisht nga Britania dhe gjene se kishte ardhur në Bashkimin Evropian, kthehej në vendin e pritjes. Kjo nuk ekziston më dhe prandaj do thosha zoti Rama ka përdorur këtë në kontekst që është një problem i Britanisë, dalja e Bashkimit Evropian ka shkaktuar këtë valë emigracionit paligjshëm me gomone. Zoti Rama padyshim mund të bëjë deklaratash që politikani i vendi shpresoj demokratik por qeveria britanike ka për detyrim luftimin e emigracionit të paligjshëm, sigurimin e kufive dhe në këtë kontekst ishte jo më lart se javën e kaluar ishin ministrat e brendshëm të Ballkanit Perëndimor që kishin një takim shumë frydhënës me ministren e brendshme britanike Shabana Mahmood dhe ky bashkëpunim do të jetë në mbrojtjen e kufive, në luftimin e emigracionit të paligjshëm, në luftimin e bandave kriminale, në luftimin e aseteve të bandave kriminale të cilat investojnë në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe padyshim trajnimi i organeve ligjzbatuese, policisë, organe kompetente të kufirit për të ndaluar rrjedhjen e migrantëve të paligjshëm nga Ballkani dhe pastaj deportimi i tyre në vendet e Bashkimit Evropian dhe pas mbërritjes së tyre në Francë, arritjes ilegale në Britani. Pra, është një gamë gjëra për të cilat qeveria britanike është e interesuar të bisedojë me Shqipërinë dhe Kosovën dhe vendet e Bashkimit Evropian. Dhe zoti Rama në një farë mënyrë ka cekur një problem shumë të madh atë Brexit, për cilin vetë ministri i financave britanisë dhe disa ministra kanë dalë hapur duke thënë që ka shkaktuar një problem shumë të madh për ekonominë britanike. Avokat Rama, Kurti dhe të tjerët janë pritur dhe në një audiencë nga mbreti Charles, ku i fundit dihet që ka patur dhe komplikacione shëndetësore dhe aktivitetet publike i ka patur në reduktim maksimal. Çfarë kanë shkruar mediat për diçka të tillë? Shohim dhe planet ku Rama përshëndetet me mbretin, i pranishëm është dhe kryeministri Keir Starmer. Padyshim, qeveria britanike dhe qeveria shqiptare kanë pasur dhe vazhdojnë të kenë një bashkëpunim të ngushtë dhe interesi është i përbashkët, sepse Shqipëria ka një numër të madh qytetarësh që jetojnë në Bergani dhe padyshim garantimi të drejtave të tyre dhe pjesëmarrja e tyre në jetën e vendit ku jetojnë është interes të Shqipërisë, po ashtu është në interes të Britanisë që të bashkëpunojnë me Shqipërinë dhe Kosovën dhe vendet tjera të Ballkanit për të siguruar një rritje të demokracisë dhe shtetit ligjor dhe të funksionimit të institucioneve demokratike që bën të mundën luftimin e emigracionit paligjshëm, trafikeve të ndryshme dhe padyshim në funksionimin e shtetit ligjor dhe gjykatave në Shqipëri dhe në Ballkan. Në këtë kontekst, pritja që u rezervoi delegacioneve të Ballkanit Perëndimor mbreti Charles është një pritje protokollare që u rezervohet diplomatëve dhe drejtuesve të shteteve jo të Ballkanit për vende të tjera dhe padyshim mbreti Charles ka një
përveç impenjimeve të tija familjare dhe institucionale, si monarki i Britanisë, ka për detyrë të zgjerojë dhe të pasqyrojë politikat e qeverisë dhe shtetit britanik në interes të qytetarëve britanik dhe padyshim politika e Britanisë në Ballkanin Perëndimor ka qenë dhe mbetet një interes strategjik i këtij vendi, sepse një Ballkan stabil është një Evropë stabil dhe Britania është pjesë e Evropës pavarësisht se nuk i përket Unionit Evropian. Ndërkohë, samiti ose gjithashtu dhe vetë mbledhja në Londër ka qenë një mundësi takimi për kryeministrat Rama dhe Kurti. Kemi parë prej muajsh ose vitesh, nëse do të jemi më të saktë, që nuk është se kanë patur një raport goxha pozitiv dhe shpeshherë janë takuar në raste të tilla. Mund të shërbejë si një po themi ndërmjetësues i mirë ky forum për një marrëdhënie ndryshe mes të dyve? Padyshim në samitin e Berlinit dhe në aktivitetet që janë zhvilluar rreth këtij samiti, forume të ndryshme, dy kryeministat shqiptar kanë qenë bashkë dhe nuk ka se si të jetë ndryshe përveç se të jenë bashkë, pavarësisht polemikave dhe replikave të ndryshme që kanë pas në anë publike. Të dy Kurti dhe Rama janë kryeministat shqiptar, janë kryeministat të një kombi shqiptar dhe si të tillë duhet dhe e kanë detyrim patriotik, ligjor dhe padyshim në interesin e qytetarëve shqiptar kudo që ndodhen që të bashkëpunojnë të bashkëndrojnë politikat e tyre në interesin e kombit shqiptar dhe thëdhimit sidomos të njohjeve të Kosovës, të njohjes së Kosovës nga sa më shumë shtete si një shtet sovran. Britania është investuar fort në Kosovë, por është investuar edhe në Shqipëri si garantuese e stabilitetit të Kosovës, sidomos dhe garantuese e integritetit territorial të Kosovës, dhe si Kurti, si zoti Rama, duhet të kenë një bashkëpunim të ngushtë dhe nëse pavarësisht nëse ka hatërmbetje personale ose mospëlqime personale njëri tjetrin, të dy duhet paraqiten së bashku me si një komb, një qëndrim në politikat përbashkëta si shqiptar, si një komb që dron integrimin në Bashkimin Evropian, integrimin në institucionet demokratike dhe padyshim bashkëpunimin e ngushtë me Britaninë si një vend me një investim të veçantë për Shqipërinë që nga lufta e Kosovës e deri tani. Avokat, ndërkohë një fjalim ka patur dhe nga bashkëshortja e kryeministrit Dinda Rama, nuk e di, ka gjetur pasqyrim tek mediumet atje? Mediat britanike janë padyshim të interesuara për atë çka sjellin politikanët nga Ballkani Perëndimor. Ballkani është pjesë e Evropës dhe stabiliteti i Ballkanit është shumë i rëndësishëm në këtë kontekst i Shqipërisë dhe Kosovës. Dinda Rama padyshim ka qenë pjesë e delegacionit dhe ka marrë pjesë në forume të ndryshme. Media britanike i ka pasqyruar aktivitetet e forumet të ndryshme dhe procesit të Berlinit dhe duke qenë se Britania është host mikpritëse e këtij forumi, padyshim të gjitha mediat shkruajnë për sidomos në radhë parë për dëshirën e qeverisë britanike për të bashkëpunuar ngushtë me qeveritë e Ballkanit Perëndimor, sidomos me atë të Kosovës, për arritjen e marrëveshje për ripatrimin, për kthimin e migrantëve të paligjshëm që u ka marruar. Dhe Albin Kurti ka shprehur gatishmërim për të pranuar emigrantë? Ndoqja intervistën e Albin Kurtit në Sky News, një televizion prestigjos në Britani, një në dy më të mirët bashkë me BBC, dhe zoti Kurti padyshim lavdron me të drejtë mbështetjen që Britania i ka dhënë Kosovës dhe çështës shqiptare në përgjithësi. Nuk ka se nuk ka asnjë shqiptar që është kundër asaj. Çdo shqiptar që ndodhet është mirënjohës shumë Tony Blair dhe qeverisë së Tony Blair në luftën e Kosovës, një faktor decisiv për shërimin e Kosovës dhe njohjen e Kosovës si shtet sovran e pavarur. Dhe zoti Kurti ka thënë që e kemi detyrim që ta mbështesim Britaninë në kërkesën e tyre për të pranuar Kosova emigrant
të paligjshëm që ka marruar leja e qëndrimit. Ajo që do thosha, unë nuk besoj se është kjo marrëveshje që domethënë përben si shpërblim për atë që ka bërë Britania për shqiptarët. Mirënjohja ka forma të ndryshme dhe besoj që pavarësisht se ti propozimi nëse ekziston i qeverisë britanike apo jo, Kosova, Britania dhe Shqipëria absolutisht bashkëndojnë dhe janë në një marrëdhënie të ngushtë bashkëpunimi në interes të Britanisë, Shqipërisë, Kosovës, të gjithë rajonit, por më shumë çështjes shqiptare dhe nuk ka avokat më të mirë se sa Britania për sa i përket çështjes shqiptare që nga lufta e Kosovës së deri tani. Avokat, lidhur edhe me çështjen e emigrantëve shqiptar, janë ulur, po themi, tensionet që mbizotruan në media deri në, po themi, lajme komplet negative, ti përmend edhe në nisjet bisedës, pra ka një qetësim të situatës? Padyshim, qetësimi i situatës vjen nga suksesi i qeverisë britanike në radhë parë në përmirësimin e jetesës së qytetarëve britanik dhe përmirësimin e ekonomisë britanike të dëmtuar rënd nga procesi i Brexit. Për sa i përket çështjes emigrantëve shqiptar, është shumë e rëndësishme të theksohet se sa më suksesshme të jetë qeveria britanike në politikat e mbrojtjes së kufirit dhe aderimi, vazhdimi i përpjekjeve ose i konfirmimit të shtetit britanik që do të veprojë brenda kornizave kushtetuese, ligjore dhe konventave ndërkombëtare, aq më i fuqishëm është shteti britanik të mbështet të huajt që janë në mënyrë të ligjshme në Britani, por nga ana tjetër lufta ndaj emigracionit të paligjshëm fatkeqësisht është një fenomen që qeveria britanike është e detyruar ta zhvillojë dhe intensifikojë për arsye të rritjes së numrit të vazhdueshëm të emigrantëve paligjshëm që vazhdojnë të vinë nga Franca drejt Britanisë. Qeveria britanike ka marrë një numër masash, përfshi marrëveshjen brenda një jashtë me Francën dhe ka arritur të ketë sukses në një numër emigrantësh të kthyer nga Britania drejt Francës, po ashtu po bashkëndon punën me vendet Bashkimit Evropian për një politikë të përbashkët kundër emigracionit paligjshëm dhe kundër trafikantëve që përdorin të fenomen të absolutisht të rrezikshëm të udhëtimit të emigrant paligjshëm me gomone nga Franca drejt Britanisë dhe bashkëpunimi me vendet e Ballkanit Perëndimor, me Shqipërinë, me Kosovën, me vendet e tjera të Ballkanit shihet si shumë i rëndësishëm sepse ndohet që rreth 22.000 persona kanë ardhur nga nga vendet e Ballkanit nëpërmjet Bashkimit Evropian dhe në Britani duke përdorur depërtimin në Bashkimin Evropian nga Ballkani Perëndimor. Në këtë kontekst, qeveria britanike është detyruar që të ndërmarrë masa sepse publiku qytetarët britanik kërkojnë një kufi të sigurt, ku qeveria dhe shteti britanik ta di se kush hyn dhe kush del nga ky vend. Dhe përpjekjet sa më të suksesshme të jenë përpjekjet e qeverisë Starmer, aq më e vështirë do të jetë që parti të ekstremit të djathtë, siç ajo është Nigel Farage, Partia Reform UK, të depërtojnë dhe të fitojnë terren dhe popularitet në publikun dhe politikën britanike. Prandaj qeveria aktuale ka një detyrë shumë të rëndësishme që t'i garantojë qytetarëve britanik që procesi i sigurisë së kufive të saj është absolutisht prioritet, por lufta ndaj emigracionit të paligjshëm po ashtu është prioritet kryesor të shqetësim për qytetarët britanik. Dhe një pyetje të fundit, Naim, lidhur me, po themi, raportet drejt për drejta Shqipëri-Britani, si do t'i vlerësoje? Raportet me Shqipërisë dhe Britanisë janë të shkëlqyer, do thosha. Britania është një mik shumë i mirë dhe partner shumë i mirë tregtar dhe politik i Shqipërisë, por edhe i Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë ka bashkëpunuar edhe me Partinë Konservatore dhe ish kryeministri Rishi Sunak kur u ndalua fenomeni i
rritjes së shqiptarëve me gomone, jo më pak se 14.500 qytetarë shqiptarë në vitin 2022, dhe këto marrëdhënie mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar shihen shumë të suksesshme dhe bashkëpunimi i ngushtë mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar është shumë palësh, është shumë afat të gjatë kohor dhe në interesin strategjik të Shqipërisë dhe Britanisë si dy vende mike, dy vende absolutisht që kërkojnë të garantojnë stabilitetin ekonomik, politik në Ballkan, në gjithë Evropën, pavarësisht se Britania nuk është zyrtarisht pjesë e Bashkimit Evropian. Avokat, falenderoj shumë, kënaqësi të bisedonin dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit shumë, kënaqësia është ime. Shumë kënaqësi të diskutoni. Mirë miq, do të ecim më tepër, kalojnë pak minuta publicitet, themi pas pak në studio.